ish kryeministri japonez Shinzo Abe vdiq sot pasi u qellua gjatë një fjalimi të fushatës për zgjedhjet e dhomës së lartë të së dielës në qytetin Nara, raporton Reuters duke cituar televizionin shtetëror japonez. Abe u qellua dhe u plagos nga ish marinësi japonez Tetsuga Yamagami, i cili u arrestua në vendngjarje. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka dërguar një telegram gushllimi me rastin e vdekjes së Shinzo Abe, duke thënë se ish kryeministri japonez ka dhënë një kontribut të pamasshëm në zhvillimin e marrëdhënieve ndërmjet Serbisë dhe Japonisë. Vučić shkroi se Abe la një trashëgimni të veçantë në skenën politike globale me çastjen e tij serioze dhe të përgjeshme ndaj sfidave të politikës së kohës së tij. Shinzo Abe dha një kontribut të pamat në zhvillimin e marrëdhënieve ndërmjet Serbisë dhe Japonisë, prandaj ne ishim të nderuar të jepnim urdhrin e Republikës së Serbisë në Sherit për meritat e jashtëzakonshme në zhvillimin dhe forcimin e bashkëpunimit paqësor dhe marrëdhënieve miqësore ndërmjet dy vendeve tona, ka theksuar presidenti i Serbisë. Drejtori i zyrës për Kosovë dhe Metohi Petar Petković tha sot se Prishtina duhet të mendoj mirë për lëvizjet e saja dhe theksoi se mesazhi i Beogradit për komunitetin ndërkombëtar është që të vetëdijesoj kryeministin e institucioneve të përkohshme Albin Kurtin dhe ta sjell atë në dialog. Duke folur për bastisjet e djeshme të nisis Roso në Shtrpce, Petković tha për radio televizionin e Serbisë terrori i Kurtit ndaj serbëve në Kosovë vazhdon, sa ai refuzon dialogun, shkel marrëveshjet, përpiqet që të përshtrojë serbët në Kosovë dhe Metohi dhe është absolutisht i vendosur të shkojë në drejtim të destabilizimit të Kosovës dhe Metohis. Petković deklaroi se pjesëtarët e Rosos dje kanë bastisur Shtrpcën me arsytim se po i heqin kamerat. Duke theksuar se ato kamera nuk funksionojnë për disa vite, në fillim të vitit policia Kosovës i kontrolloi atë server dhe pas e ai nuk ishte në funksion. Ai ka theksuar se kjo tregon se Prishtina nuk është më në kërkim të arsytimit për të pushtuar komunitetin serb dhe se qëllimi i Prishtinës është friksimi popullit serb dhe të detyroj atë të largohet nga Kosova dhe Metohia. Peshkopi Rashko Prizreni Teodosije priti në manastirin e Graçanicës një delegacion të organizatës pan-europiane për ruajtjen e trashëgimisë kulturore Evropa Nostra. Si që është bërë e ditur në llogari në Twitter të manastirit Deçani i Lartë, Teodosije ka theksuar se kisha ortodokse serbe është vendosur të ruaj shenjtoret e saja në Kosovë dhe Metohi dhe është hapur për dialog me të gjithë njerëzit vullnet të mirë, por se pret që autoritetet të respektojnë detyrimet e tyre ligjore. Teodosije falenderoi Europa Nostra për përpjekjet e saja për të ruajtur trashëgiminë përbashkët europiane. Trashëgimia kulturore dhe fetare duhet të jetë urë për paqë dhe bashkëpunim ndërmjet komuniteteve të ndryshme, njëkohësisht duhet të respektuar identiteti dhe historia saj veçanërisht në Kosovë, thuhet në publikim. Në mesin e vendeve të Ballkanit Perëndimor, qytetarët e Serbisë janë më të kënaqur me drejtimin në të cilin po shkon vendi i tyre sipas një sondazhi të Institutit Republikan Ndërkombëtar IRI. Sipas një sondazhi të bërë këtë vit, 57% e banorëve serb besojnë se vendi po ecë në drejtimin e duhur, ndërsa 53% të anketuarve mendojnë kështu 2 vjet më parë, transmeton Blis. Sipas anketës së IRI-t, rreth 85% të qytetarëve të Bosnës dhe Hercegovinës mendojnë se vendi i tyre po shkon në një drejtim të keq. Të Maqedonisë së Veriut këtë mendim mendojnë 75% të anketuar dhe në Malë të Zi 45% të qytetarëve. Anketa tregon se 45% të rinjeve në Serbi e shohin të ardhmen dhe perspektivat e tyre në vend, që është rezultat i shumë më i mirë se në sondazhin e mëparshëm të kryerjes në vitin 2020, kur vetëm 34% të rinjeve kishin një qëndrim optimist. Në pyetje se çfarë i nevojitet më shumë Serbisë tani, 58% të anketuarve besojnë se është stabiliteti dhe vazhdimësia, ndërsa 38% të tyre vlerësojnë se vendi ka nevojë për ndryshime.
Zëvën sekretari i përgjithshëm i NATO-s, Mircea Ioana, ka thënë se NATO nuk shenë ndonjë shenjë të ndonjë rreziku që situata mund të përshkallëzohet në veritë e Kosovës e në pjesët tjera të Kosovës apo në përgjithësi në rajon Ninegjër, raporton Kosev. Si pas ti, situata është e brisht për stabile dhe NATO-ja nuk shenë asnjë shenjë rreziku që mund të përshkallëzohet. Bazuar në mandatin e ti të bazuar në rezolutën 1244 të Këshillit të Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, kvori do të dekurajojë çdo përpjekje për përshkallëzim të mundshëm në teren. NATO-ja mbështet plotësisht dialogun ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës me ndërmjetësimin e Bashkisë Europiane dhe vetmja rrugë përpara për të dyja palët është dialogu dhe kompromisi, tha ai për Kosovë. Duke folur për FSK-n, ai tha se të gjithë duhet t'i përmbahen rezolutës 1244 të Këshillit të Sigurimit të OKB-s, e cila thot shumë qartë se çdo lëvizje mundshme drejt veriut nuk duhet të bëhet pa u konsultuar me komandantin e KFOR-it. Deputetja franceze e Parlamentit Europian, Dominique Bilde, kundërshton dhënien e vizave si shta ajo për shumë qytetarë të Kosovës si dhe zgjerimin në Bashkimin Europian të Kosovës. Ajo tha në Twitter se është koha për të ndalur këtë shmenduri. Kosova ishte në agjendën e Parlamentit Europian, refuzuam zgjerimin e Bashkisë Europiane me këtë vend. Gjithashtu kundërshtojmë dhënien e vizave për shumë qytetarë të tyre. Është koha të ndalet kjo shmenduri. Grupi Identiteti dhe Demokracia Francës thot jo, ka shkruar ajo në Twitter. Moti sot do të jetë me vranësira erë dhe dukshëm më i freskët me rreshje shiu vende-vende në jug dhe lindje, por kështu do të jetë edhe ditën e shtunë, të djelen pritet thjellimi i motit.